letëruese është ajo në fund ditës se duhet sado javë ti është ti, të duhet edhe një grimc fati o kol me ec përpara se fati ndihmon më të mirët në fund ditës, fati ndihmon më të mirët. Fati është sipas me fati është njeriu ose personi që tenton. Nuk ka një fat që rrin, nuk ka një fat që pushon, nuk ka një fat që të vjen nga qielli. Për shembull, nëse jam këtu nuk do jenë fat që nesër të takoj një njeri. Po. Nëse nuk shkojnë në Kan, nuk kam fat që të prezantohem ose të takoj një producent ose një aktor ose të bëjnë shoqëri me një që mund të kem një projekt në të ardhmen. Pra fati lviz. Edhe këtu, ku jemi në Shqipëri, për shembull, fati është mund të kesh karrierë, mund të bësh biznes, mund të ecësh përpara, mund të jesh i lumtur, por do të kesh vizion, do të lvizesh. Sepse nështë e ki gjitha nuk i asnjë gjë se ti nuk i kuptue, edhe nuk e ki afru një farë mënyrë fatin. E afron edhe e takon kur ti e lyp edhe lviz edhe na e quajmë fat sepse e takon. Është një koincidencë po i thom. Edhe ajo është fati. Po nuk vjen nga qielli, kur bëjmë fjalë se për shembull se na mund të lutim Zotit sa dush se mbjer fat, po Zoti ajo është energji. Me mirësinë, me sjelljet, ashtu është fati. Pra, po thua që neve e kërkojmë atë, pra çdo lloj gjë që neve na ndodh në jetë, ne jemi duke punu për ata, qoftë edhe fatkeqësia, qoftë edhe mirësia. Pra, domethënë ti je si puna ime, eja barabartë me mëcën katror. Domethënë çfarë lloj gjë është energji. Energjia nuk humbet kurrë, thjesht transformohet dhe merr forma të ndryshme. Pra ne japim, ne marrim çfarë japim. Domethënë një shprehje popullore jona folklorike është do korrësh ç'kembjellur. Ashtu është. Por është një gjë për shembull që shumë njerëz dalin po i them nga standardi i mirësisë, sepse e mira është e kadalshme. Si është e mira e kadalshme? Domethënë pse është e mira e kadalshme? Mund të ma bësh një trajtim filozofik kësaj, lutem. Se unë e di që ti e prek edhe rrafshin e filozofisë. Dën kohë më shumë. Për shembull, ti bën mirë edhe një farë kohë mrin se nuk e di a ka njerëz të mirë, nuk e di a ka Zot, nuk e di a ka kthim. Sepse ti mendon si bën e mirë dhe s'ta kthej. Bën e mirë ta kthej me të keq. Kalon koha, kalon një vit, kalon 6 muaj, edhe fillon thua zgënjesh për shembull me njerëzit. Edhe thua s'te ka drejtësi, s'te ka të mirë. Edhe në atë kohë është ka të vend në provë shejtani edhe Zoti nga cili e kin plan me shkue. Të dy janë ka punojnë për me të marrë për veti. Edhe zotësia jote është cilën on po shkon. Durimi e me najt në rrugë drejt, me qenë i drejt, me qenë korrekt, mos me u korruptue, mos me falsifikue, mos me hedh, mos me tradhtue. Po mirë, ja dalim dotave kol, mos me korruptu të rjetën. Se del dot besoj. Timi realist, nuk është korrupsioni vetëm ekonomik, ne korruptojmë edhe për familjarët. Ne korruptojmë edhe për të shpëtu me nderën tonë. Po ne korruptojmë për të shpëtu dhe një mik. Domethënë, ma kuptoj logjikën e korrupsionit, jo rishfet i rëndomt. Më jep kaq lek zarfe të gjitha me radha, kupton shpendin? Është korrupsioni është edhe shpirtëror. Por e di që na mban eva. Në radhë parë unë kam kuptuar nga ky drejtimi që bën ti që e ke identik me mua, që në çdo lloj drejtimi që neve futemi, ke dy zgjedhje. Dritën dhe errësirën. Ti quhet djalli dhe shejtani për ta kuptuar më mirë, Zoti dhe shejtani për ta kuptuar më mirë publiku, po unë po të flas në gjuhën tonë. Dritë dhe errësirë, pra janë të dy aty. Nuk janë tangenciale, sepse ekzistenca e njërës pa mundson tjetrën, po pati dritë nuk ka më errësirë. Kupton shpendin? Por që jemi në udhkryq.
Dhe të dyja na joshin. Të dyja na joshin. Joshe, forma e joshes është totalisht e ndryshme. Po. Joshe që të bën drita është edhe sa e mban frymën ti. Pra, të vjen një e keqe, do kalosh direkt te errësira eksakt. që ta kompensosh apo do vazhdosh me kokën lart, apo do vesh të përqafosh të keqen dhe do bësh atë që neve në rëndom në zhargon e quajmë shitja e shpirtit. Dhe për sa i përket shitjes së shpirtit, ti jeton në një industri që në 90% rasteve neve njerëzit e thjeshtë, nuk e njohim ato lloj gjoje, dëgjojmë shiti shpirtin, ky e ka shitur shpirtin. Për shembull, ka dal një shkrim, një lloj dokumentari për Dwayne Johnson. Wrestlerin, e njeh besoj. The Rock, që ka luajtur Jumanjin e gjitha me radhë. E kishin parë një gjendje të tmerrshme. Pra, nga një muskulatur 2 metra e 2. Ka se kam pa disa intervista, disa foto, disa gjëra. Domethënë ai kishte kaluar në një lloj shkretire, qoftë edhe fizike. Një draining. Fizike, shpirtërore gjitha. Dhe kishin kapër edhe një pastazh që i thot you have to sell your soul, you have to sell your soul to achieve this. E thot me qeshur, me të ngjeshur, e thot një gazetare atje, një intervistuese gjitha me radhë. Dhe dolën këto teoritë e konspiracionit pastaj që ti e di që nuk mund t'i shmangim dot, a kupton? Që për 20 vjet ky kishte bërë një kontratë për 20 vjet që ky do ishte shumë i pashëm. Për herë të parë në histori ai u bë njeriu më i paguar në Hollywood, që për mua nuk është aktori më i mirë që mund të ketë, se Hollywoodi ka aktor për shembull të thonë çfarë të don për Al Pacinon apo për De Niron, po për mua bashkë me Scorsese, që luan edhe si e ka ai, po Scorsese, Martin Scorsese është. Po, Martin Scorsese. Ata janë ikonat. Pra De Niron, Al Pacinon tani që janë 82 njëri, 79 tjetri, ti merri, kanë bërë The Irishman, kanë bërë The Gentleman, në një moshë që duhet ishin 40 vjeç, po e bëjnë 80 vjeç. Janë ikona. Për mua ata janë të pableshëm, domethënë të kesh De Niron në kast, ti duhet t'ia lësh white check. Domethënë firmos ti çfarë dush sepse ai ti nxjerr lekët vëlla. Ku doli Dwayne Johnson, më i paguari? Pse doli më i paguari? Dhe fillon këto që pas 20 vjetësh që u mbyll kontrata, ky mbaroi. Po vdes. As si lloj projekti më, as si lloj gjoja, dhe para 20 vjetësh ky ishte vetëm shiti dhe qenin. Nuk ishte lek të ushqente qenin e vet. Pra ishte një emigrant. Ke parë raste ti të shitesh shpirtit te kjo lloj industria? Është një pyetje e komplikuar në kuptimin e fjalës se këta nuk shihen direkt, por në gjuhë kam edhe besoj si është realitet. Mënyra e shitjes shpirtit është sepse satanizmi ekziston, grupe satanike ka. Kjo është e vërtet. Shitja e shpirtit është që përmes kinematografisë të publikojmë ose të adhurojmë sa më shumë mjetet satanike, shenjat satanike, dhe të publikojmë përmes këngëve, përmes artit. Kjo do të thotë shitja e shpirtit në kuptimin e fjalës. Edhe e bojnë shumë. Po bojnë emrat, se zakonisht nuk bojnë emrat. Nuk na duhen emrat, nuk na duhen por e kanë bërë edhe ata që kanë mbërjedh dhe karrierën shpejt, që thuhet ti, edhe karrierën edhe pa vlerë si aktor për shembull, dhe ka mbërjedh karrierën, ose ka pas edhe talent, ndoshta ka mbërjedh karrierën, ose janë hala dhe në karrierë nuk kanë dalë hala nga kjo sete ose nga shitja e shpirtit që mund t'i thonë ne. Secili merr atë zgjidhjen vetë, sikur thash për shembull, unë kam zgjedh të jetoj në mënyrën sa më i qetë dhe sa më i lumtur. Tashi, si folëm edhe për korrupsionin, çfarë bën të lumtur dhe çfarë bën të qetë. Në qoftë se na dom diçka, edhe për me marrë këtë për shembull, si mund të jenë një stil, ish stil, se po i them se tash ndoshta nuk është më në mod,
Për me dalë me një vajzë, dikur ka qenë se ti do t'i thuash, jo mi dashuru, më në dua, do të martoj, ku di gjanë, gjitha këto thashe themet e këto renat kanë qenë dikur për me dalë, për me pasi raport, se kanë qenë të gati tabu në kohën time. Unë është jushtë mosin 14 vjeqe, për shembull dhe kom pas se kjo nuk është rruga ime. Sepse në qoftë unë i rena gjitha këto gjana, trupi jem edhe emocionet e mia dhe shpirti jem nuk ishin i rehatshëm me najt me këtë person. Se në sa po e mashtrova. Edhe nuk e lvizje edhe lvizjet e trupin, kuptoj në fjalë si dhe që me qurë në rrezik, për shembull edhe raportin që mund të kem me këtë vajzë. Sepse sa po gënjeva gjitha, për shembull, edhe nuk ki emocionet që ti po të mo. Se ndove vetë në veshtërsi trupin tënë. Se kur na thom gënjeshtra, ti mundohesh për shembull në psikologji janë edhe lvizjet e durve, syve, trupi. Devianca quhen këto. Por gjitha këto quhen devianca, po. Edhe ti po i bane gjithmonë herë të vonë ti do kesh probleme si përfundim me vetveten. Edhe nëse du me pas probleme me vetveten. Kjo është gjitha për shembull, unë du me jetu i lumtur. Vajza, mirë se vjen, si e kalon. Ki dëshirë të bimi kafe, ki dëshirë dalim, ki dëshirë për këta, po mirë. S'kia, trujt zoti. Ka që qeti gjithmonë dhe? Po, sepse kjo mjep hala ma mirësi, qetësia, se nuk kom provu, nështë ta mos me qeni qetë, edhe nuk kom provu që. Në asë një lej drejtë. Që i ke zgjedhur, së më pëlqen kjo gjë, se jam mesazhe neve na ndjekin dhe studentë rinj. Dje për shembull më ka ardhur një student i inxhinierisë hidroteknike. Ndjek si trup podcastit. Okej. Që donte vetëm me më takonte me marr na dy këshilla vëlla. Edhe njifte ty, njifte X, njifte Y nga podcasti. Okej. Edhe mi përmendje 1, 2, 3 kam dëgjuar këtë te ky edhe du me dhon ca mesazhe. Pa shka se unë ndjem unë ndjem në herzin në rabbit hole këtu. Thëm, po unë qatë dreqin dua, vëlla. Kush do ta shpëtoj Shqipërinë? Unë do ta shpëtoj Shqipërinë me Lukçaj, me Ico podcaste. Me 30 metra katror që kam unë këtu, kam për ta kur këtu ka marr fera uratën. Këtu ka mbir shejtanin çdo shpirt. Është ulur. Një shprehje e kam dëgjuar nga një general amerikan. Tash emrat nuk e memorizoj shumë, po më intereson filozofia jetike për të. Edhe ai thanë që ose të më ndryshu botën, fillo bënë krevatin tënd kur qosh njes. Po, e kam dëgjuar unë këtë. Okej. Po. Është admirali amerikan, po, i ideas, i cilësave. Thash unë nuk më intereson shumë, po i them se emrat e njerëzve, të regjisorëve, të filozofëve, në i fjalë mjet ndrum për interesin që kam unë për fjalën që tha. Po. Për me ju përgjith çdo njanit për shembull që don me ndryshu ose shprehin ose ashtu, kjo ishte pra fillon nga vetvetja. Pikë parë është që ne të logjikojmë. Që është gjëja më lehtë më. Jo, valla, më e vështirë akol. Në Shqipëri, tu me logjiku, po, nuk do t'i vuanim këto 34 vjetë. Prit. Me logjiku jo për tjerë, jo për Shqipërinë, jo për veten, për veten. Vazhdon, se më thon, bëni pyetje vete, fillon logjikon për veti. Qa duone, qa më bën të lumturu mua, çfarë trupi dua, çfarë jetesi dua. Edhe përdor logjikën për me arrit atë që dën ti. Nëse ti dën një trup, jo, s'po thon perfekt për shembull, po një trup prezantueshëm, sikur e mojone për shembull, nuk ka ndonjë filozofi të madhe. Është ushqimi, është hecja, është 5 minuta meditim. Po mund të jenë edhe 2 minuta. Po mund të jenë nëse nuk ke mundësi edhe 30 sekonda vetëm mëllësit, edhe bën sikur i zgjuar, mos asnjë gjë mos mendo. Relaksoje 30 sekonda, i ka gjithë botë edhe presidenti kanë 30 sekonda.
30 sekonda relaksoje çik trunin, qetësohet dhe vazhdo edhe herë. Dhe t'jep atë stak, si i thonë për shembull, stak, si ta stakon. Për 30 sekonda ta stakon trunin nga stresi, nga jetik, edhe ta kthen në qetësi. Po janë atë po këto i janë kur ti dën, sepse ai gjithkush mund të na dëgjojnë tani. Edhe thotë, ka drejt, s'ka drejt. Mënyra se si e mendon. Po nëse ai e provon logjikën për shembull me ushqimin, me yoga, me çdo lloj gjaje, ai fillon e gjen veten edhe kthehet logjika. Nëse çdo njeri nga ne për shembull nuk tenton ndryshimin, atëherë është vetëm mëshirë e Zotit se na nuk mund ndihmojmë kush nuk don, kush nuk. Këtë po të them pra. Këtë po të them që logjika këtu po të ishte e përdorur. Do të thënë secili nga neve po të përmirësonte habitatin e vet. E di si bëhet pastaj një shoqëri e shëndetshme, duke mbledhur aritmetikisht të gjithë habitatet e shëndetshme të shqiptarëve. Duke i stivosur. Pra bëhet strukturë më e fortë. Nëse kemi këtë lloj logjike.